Kirsten, dette er Myrse, denne kanalen din. Det så at jeg er min nye teater, da video, det ser ut vlogsam. At her, jeg kan sende en ny video om å prepare. Jeg bare punnes. Fari në vlogët e mia, janë shumë keq. Por është e pa mundur, unë punoj dhe i në orën 5. Se duhet vi këtu të gjiroj video të editoj që ta hedhë në dark. Edhe, nëse do live vlogët tani dhe do regulloj me the tash, do jetë shumë vonë. Do është ta edhe kjo video do publikojt shumë vonë, nuk e di. Gjithsesi, i bëra sot buzët e kuqe, se shumë nga ju më kanë thënë që pse i bën vetëm kafe, bën njërë të kuqe edhe... Ja. këto varsen dhe vathet, mi ka dërguar një vajzë. Pesoj që ja u kam thënë emrin tek videoja e mëparshme. Ja si duke në qafë, jam bërë kështë sot pak si moderne. Ja u kam thënë një video tjetër që ka shumë roba që ndoshta nuk i kam veshur asnjëherë, ndoshta i kam veshur vetëm njëherë dhe nuk i përdor dhe do sistemojmë sot pak. Jo do sistemojmë garderobën se unë po thuaj se i kam të sistemuar të gjitha, po le të themi do ta pastrojmë dhe do vendosim pak rregull gjërat që nuk më duhen, mos ti mbaj kot se nëse nuk i kam veshur brenda një viti ose një viti e pak, është shumë e sigurt që nuk do t'i vesh më. Kështu që thjesht po më zën vendin. Dhe mendova, me që kam edhe vlog sam që e bëj për ditë me ju, sot mbas dite do e bëja këtë, do e bëja vetëm. Po ju marrë dhe juve, vetëm u regulova dhe u leva pak, se pjesa tjetër normale do ishte njësoj, si që do e bëja dhe vetë. Sa po më erdhi një paket nga Amazon, besoj kam porositur një stativ për kamerën e për telefonin, nuk e di nëse është ajo. Duket shumë e vogël. Po besoj që ajo është. Yes. Ka marrë një kështu tripod. Pak të vogël dhe jo aq të vogël sa ky që kam këtu. Shikoni se ky është shumë i vogël kur e vendos në tavolinë që hap, telefoni është pothuajse kamera është pothuajse shumë poshtë. Kështu që oh, kjo që ka super. Vendose telefoni këtu? Po. Vendose edhe telefoni edhe kamera. Nuk e di sa e vleva. Më duket 8 euro. Po ja vlen se kur isha tek tek një supermarket elektrike, shtu që blien gjërat elektrike, ishte shumë e shtrenjtë. Ah, edhe kthehet kjo, për shembull, kur jam me biçikletë e kap këtë këtu edhe mund të filmosh dhe me biçikletë. Po ah, super. Shiko tani po që është më e gjatë, mbahet më kollaj se ajo që kisha unë ishte më e vogël. Kjo që kam unë është shumë e mirë për që qëndron në makinë, sepse nuk rrëshqet fare, edhe telefonin këtu edhe filmon në makinë. Ka edhe një pjesë tjetër që vendos telefonin, se këtu vendoset kamera. Oh, super! Super, super, super. Unë po filmoj me telefonin se kamera nuk kishte bateri. Okej, okay, le të futemi video sto. Këtu e shikojmë prapë më vonë. Atëherë të marrë këtë që më stohet. Atëherë, këtu kam komplet bluzat e mia dhe më së shumti trikot, e dimrit. Dhe ka shumë nga këto që nuk i vesh pothuajse fare, kështu që do më duhet që ti heq nga garderoba. Është kjo, gjys golfi që vjen mbas trupit. Dhe ka këtë pjesën këtu të thurjes, është shumë i bukur, po ngjyra nuk më shkon. Kështu që këtë e heqim. Edhe kjo është një golf, i thjesht, roz, ngjyra, nuk më shkon, e heqim. E njëjta gjë si roza, është edhe një i verd. E kam veshur këtë në një video. Më ri shumë bukurin, shumë bukur në trup, se janë materiale shumë të mbledhë dhe të tregojnë fix bukur, po ndoshta më është lodhur syri, kam shumë vite me këto dhe nuk i dua më. O, oh, shoqja ime do më vriste tani që do shikoj që do e falte këtë bluzën. Kjo është një bluzë që bëri namin, e kam në një hall tek gjërat që i kam blerë në Kosovë. Është akoma shumë e bukur. Nuk e di, nuk jam e bindur këtë të ta heq apo jo.
Do ta mendojnë deri në fund të videos. Pastaj kemi një triko, një golf. Nga këto që janë Sara më mirë. Nga këto që janë shumë në modë, që vishen të trasha me një fund, por mu nuk e kam veshur këtë vit, kështu që nuk besoj se do ta vesh. Dhe e njëjta gjë për këtë golfin këtu, në dimër janë shumë të mira. Ky ka këtë golfin që kthehet. Mos e shikoni kështu se ndoshta nuk duken, po është shumë i bukur gjatë dimrit. E vendos këtë në pantallona dhe shikoni, janë shumë lezetshëm. Por nuk e kam veshur dimrin e fundit, kështu që me shumë mundësi nuk do ta vesh as dimrin që do vije. Këtë pastaj po e mbaj, se ngjyra e mustardit më pëlqen. Kështu kam edhe këtë bejzhin. Edhe këtë do ta fal. Këtë bejzhin e kam pasur, është një duket e gjerë kështu po varet nga këto trikot e mbaja. I kam pasur një trikot tek dyqani që kam pasur në Tiranë në vitin 2018, besoj. Doli moda që komplet me këto trikot e lëshuar edhe të mdaja, edhe unë do të mbaja një sigurisht. Këto pastaj besoj do t'i mbaj, sepse më duhen. Okej, okay, këto ishin trikot. Të këtë sërtare tjetër i dytë kam, jo triko e shte trasha, bluza, po pra bluza të plota, bluza të trasha, dhe këtu do japë shumë. Këtë nuk e kam veshur pothuajse asnjëherë. Ka këto kopsa të bukura, ka mëngët kështu të bardha, të fryra dhe rjet. E kam pasur në për butiqe 25 euro, diçka e tillë. Po e kam pasur këtu dhe nuk kam ku ta vesh, sepse në punë është shumë. Për të dalë nuk kam dalë, kështu që besoj do i jap, nuk kam çetuar. Bluza tjetër, është kjo bluza këtu, gjysëm, velvet materiali, ka këtë jakën shumë të lezetshëm, edhe mëngët këshu, si të mbledhura, është shumë e bukur në trup. Nuk e kuptoj pse po jap dhe nuk e kuptoj pse nuk i kam veshur vitin e kaluar, kështu që unë këtë parim kam. Në rast se nuk i kam veshur, probably I will not wear them anymore, so phew. Kjo është një ndër bluza që ka qenë e preferuara ime para 2 vitesh. Tani nuk e gjej veten më në këtë stil. Prandaj e heqim dhe këtë. E njëta gjë me këto krahat me puf. Vjen me jakë katrore. Shikoni, shumë e bukur është. Nuk bën më pjesë në stilin tim. Kështu që Ok, këtu kam një body. Ka këtë pjesën këtu pak të hapur dhe me gjysmë golf. Mua më ri pak e madhe dhe më varet kjo këtu dhe më dalin recipetat. Kështu që çfarë ka tjetër këtu diçka që nuk e vesh? Këtë për shembull, edhe këtë nuk e kam veshur asnjëherë. Më vjen keq ta jap. Më duket sikur ngjyra është shumë e lezetshme dhe do ta vesh diku. Nuk e di nëse do ta vesh. Të shohim. Okej, okay, body tjetër. Është ky body këtu kashmir. Ri shumë bukur pas trupi. Dhe materiali është shumë mirë. Këtë kam veshur disa herë, me thënë drejtën. Është nga Most Loved firma. E kam veshur disa herë, po më duket sikur nuk jam shumë tipi badit dhe prandaj nuk do ta mbaj më. Ky këtu pastaj është një golf. Dolën këto mëngët shpatulla e zbuluar këtu gjys golfi. Dhe e bleva dhe unë normalisht. Por tani është prishur edhe besoj ka kryer funksionin, shikoj ka ndalë penjët këtu mbrapa, kështu që kjo do hidhet. Nuk do falet. Ose po e le këtu, se ka njerëz që një bluzë të tillë do ta doni sepse nuk kanë fare rroba për të veshur dhe unë ta hedh. Kështu që në rast se dikush nuk e do, më mirë ta hedhja ai sesa ta hedh unë. Pa po pjeku t'ia fal dikujt. Okej, rrobat e tjera janë akoma të mira dhe unë po i bashkoj bashkë me trikot poshtë në mënyrë që të kem një sirtar të lirë.
A, okej, okay, kam edhe këtë këtu. Edhe këtë do ta fal. Edhe kjo me këto krahat puf, e keni parë në një nga videot e mia, më rish shumë bukur, por e kam konsumuar. E kam veshur, jam shumë e lumtur, e kam veshur ai sa doja dhe tani është koha që t'i them mirupafshim. Kam edhe një golf tjetër, edhe këtë do ta jap. Kjo është një dhuratë. Këtu nuk dukesh ka mirë. Është golf i thjesht, ngjyrë bezh, rrim pas trupit, është i bler në Bershka, nëse nuk gaboj. Edhe nuk duket gjë këtu, por është golf i thjesht, i bukur. Ose këto po i sistemoj më vonë vetë, që mos të humbas shumë kohë me videon. Okej. Okay. E kjo sirtari këtu kemi fundet. Nuk besoj se ka shumë funde që duhet t'i jap, se unë fundet i përdor shumë, por ndoshta kam diçka. Okej, okay, kam këtë fundin këtu. Ju e dini, e kam veshur në një vlog që ju thash një ditë me mua që shkuam në Luksemburg për të bërë masazhin e fytyrës. Shumë e bukur është dhe më rish shumë bukur, po mendoj që e kam veshur mjaftueshëm dhe nuk e dua më. Nuk ka arsye tjetër, thjesht nuk e dua më. Fundi tjetër është kë fundi sarafan këtu. Ka këtë pjesën këtu të rjetës dhe pjesa tjetër është krem i lëshuar në trup rrë shumë bukur. Nuk kam me qëfar të kombinoj. Shu që sa të vrasë më ndirë me qëta kombinoj, më mirë po e falë. Për këtë fundin këtu jam në më dyshje. Se kur e vesh në gjanë lezeqëm. Mirë për njërë nuk po e japë. Të shojmë do shta më vonë. Okej, okay, me sa duket, ose jo, prit, kam edhe një tjetër për të dhënë, edhe dy gjëra për të dhënë, okej. Okay. Dhe përse mbarojmë edhe me fundet dhe me pantalon ka të shkur trapesaj. Okej, okay. Atëherë janë këto, është ky, dhe ta që e fund pantalon, sepse mbrapa është pantalon dhe ka këtë pjesën këtu. Këtë e kam bler në Zara. E kam bler me ullje, por e kam veshur edhe në Paris me një palqizma të gjata kafe. Ndoshta doja vendos foton tani që ta shikoni. Shumë i bukur, më pëlqeu. E mbajta, e vesha, mbaroi. Një ta gjithve për këtë fundi dhe këtë e kam veshur në Paris. Është shumë i bukur, vjen këtu me belin pak të lartë edhe me zinxhirin aty para. Shikoni? Por e kam veshur mjaftueshëm. Nuk e dua më. Te ky sirtari këtu i fundit kam disa rroba që nuk kam si ti varë, për shembull janë fustane që janë pak të çuditshme dhe nuk varen ose bluza që nuk varen dhe prandaj i kam vendosur këtu. Për shembull që ta kuptoni ju, ja është një fustan i till që vendoset kryq këtu te qafa dhe unë nuk kam si ta varë. Po e vara kështu do ngjaj shëmtuar, prandaj e lë fare këtu. Kam ndonjë gjë këtu për të hequr? Okej, okay, kam këtë bluzën që është shumë e vogël sepse unë e bleva dhe e lava me ujë të nxehtë. Jo, po kaq e vogël. Kështu që nëse ju keni ndonjë motër të vogël, ndonjë vajzë të vogël, është shumë e lezetshme ta veshni edhe me këmishë jashtë. Ky është një fustan që ka të dyja anët këtu të çara, po ju vendos një foto që ta kuptoni. E kam veshur vetëm një herë në pushimet e mia në Greqi. Dhe e kreu funksionin e tij, kështu që do t'i themi mirupafshim. Pastaj kalojmë tek këtu janë xhinset dhe pantallonat. Nuk e di se çfarë, okay. Shikoni janë këto pantallonat tip serioze. Mund të vishë shumë mirë edhe në punë, por edhe me një kanatier dhe me një pal pupa të thjeshta mund të duken shumë bukur edhe gjatë një mbasdite. Je, edhe të gjitha janë masa ime, ju e keni parasysh trupin tim që do të thot 36, maksimumi një 38,
Po që nuk besoj se i bën një 38 gjithsesi. Okej. Okay. Këtu kam një palë gjinkse. Këta nuk janë shumë të reja, i kam veshur. Dhe tani që kam bërë të reja, mendoj që duhet të ndryshoj, kështu që edhe këta po i vjen një anë. Dhe t'i jap edhe këto. Keni parasysh këto të lëkurës që ju më sugjerua që ti merje? E, nuk i dua më. E bëra një foto shumë të bukur dhe nuk mendoj që më rinë bukur aty para dhe jam bërë pishmar që i mbajta. Kështu që ju që i keni parë videon, e dini se për çfarë po flas, janë tuaja, do bëhen tuaja. Kam dhe këto xhinxet që janë të çara këtu në fund të zeza. Por besoj do t'i mbaj edhe këtë radhë, sepse i kam veshur vetëm një herë dhe i kam dhënë shumë shtrenjtë, më vjen keq që t'i jap. Ndoshta në një video tjetër. Na Jinx. Janë kështu boyfriend, rinë shumë lezetshëm në trup, janë të ngushta tek beli dhe i kam ngushtuar pakun, se më rinin pak të gjëra. Dhe vinë të lëshuara poshtë dhe kanë këto dy lule të ngjyrë kafe që mund të bëni dhe kombinime të ndryshme. Dhe mësoj që edhe me Jinxin mbaruan punë. Pastaj te kjo pjesa këtu kemi kanatire dhe bluzat me krah të shkurtra të verës. Gjë që sapo ka ardhur vera dhe nuk besoj se do fal shumë. Por le t'i futem punës nëse ka diçka që nuk e vesh. Okej. Okay. Ja ku e gjetëm direkt, bluza e parë, me zinxhir të lartë, gjuz golf, shumë e bukur në trup, e kam veshur aq shumë sa më shpifur, nuk e dua më. Kanatjerja tjetër, është kjo kanatjerja këtu gjyrë pudër, shumë e lezeqme, i është këputur kjo ripi, mund t'ja qepni pa problem fare. Por që unë nuk besoj se do e vesh më, e kam veshur, kështu që një o pafshim. Okej, okay, bluza tjetër, është një kanatiere, e kam bler tek Everything 5 Pounds, është me golf, dhe pastaj vjen këtu golf, jo golf, është jak kjo, dhe pastaj vjen këtu poshtë e lëshuar. Shumë e bukur me një palë pantalona të bardha ose të zeza, lisho, jo lisho mbas trupit, gjanë shumë lezeqë. Nuk e bluza tjetër, është kjo bluza që e kam blerë nga Shein. Vishet këtu dhe kjo gjoja kalohet si për shpatula edhe mbajt këtu të gryka, kurse kjo rrisi ti busti. Shtu, shumë e bukur kjo, nuk e kam veshur asnjëherë, është fringo ere. Do thoja që do fal këtë, po këtë e kam dhuruar nga dy shoqet e mia të ngushta, kështu që edhe në rast se nuk do ta vesh asnjëherë më, nuk do ta fal se më vjen shumë keq. Okej, okay, kjo është një fustan me jak, edhe me kurizin shpatullat jashtë, e kam blerë tek Pretty Little Thing, ka edhe një të qarë këtu poshtë, rimbas trupit, shumë e bukur, vetëm pak e të i dukshme, duhet të avish një me të brëndshme të duhura. Tjetra është një bluze thjesht, jak a vë, unë nuk kam gjoks dhe më dalin si tjenat, kështu që që di që nuk e kam hedhe më për para. Okej, okay, besoj se kaq ishte përsa i përket bluzave, ka dhe shumë tjera që ndoshta nuk i kam veshur, po ja u fal edhe këtë radhë, po ju jap një shans të dytë, po i vendos kështu dhe pastaj do t'i palos. Vazhdojmë pak tek fustanet, e kam bërë gati një fustan, është, ta largoj pa kamerën, që ta shikon më mirë. Është kë fustani që e kam blerë të kërëmuaj. Është lisho, me kratë gjata, këtu lidhet, ka dy lidhësa dhe mund të vendosni, të vishni edhe me një rip, të një gjaj shumë bukur. Fustani tjetër që do falë, është kë fustani këtu, që është si tip këmishe e gjatë, lidhet e gveli, e kam veshur disa herë dhe mendoj që ja kam djerë qefin, kështu që e heqim me një anë. Tjetra, kjo fustani me kratë të gjata, lisho, këte e kam veshur edhe këte në Paris, për ju le një foto që ta keni si
iden, e kam blerë në Zara, e kam vëshur vetëm një herë në Paris, Positive Energy Season, edhe mendoj që nuk kam më ku ta vesh. Kështu që fustani tjetër, ky fustani këtu mbas trupit, me këto krahët e tilla, ti vendos në një rrip të hollë në mes, ngjan shumë bukur. Me etiketë. Fustani tjetër e keni parë edhe në videot e mia, është ky fustani i tillë, astar. I bukur, vetëm se unë nuk kam shpatulla dhe më bie nga shpatulla, duhet të rrij gjithkohë duke e ngritur dhe më beltis, kështu që okay. Këto funde të gjitha nuk i kam veshur akoma, kështu që më vjen keq që t'i jap. Okay. Me fustanet e dimrit mbaruan punë. Këtu janë dhe fustanet e verës, por do shkojmë edhe aty, po duke që të sejmë këtu të bluzat, të shikojmë njërë, nësë kemi diçka këtu që nuk e vesh. Unë nuk blej shumë bluza, dhe prandaj, okej, okay, kam këtë bluzën këtu, është si tip korseje, është shumë e bukur, por mua nuk më bën më rje madhe. Shu që për këtë bluzën dhe pjes një sarën, është shumë e lezeshme dhe më pëlqen dhe më vjen keq. Nëse ajo nuk e do, dhe ja fal juve. Po e le këtu. Okej, okay, kjo bluza. Shumë e bukur është, e kam bler tek Buho. Ka këto krahat këshu të mbledhura edhe të fryra. Ri shumë bukur në trup. Unë e kam veshur me këto shapkat e mia portokalliçka. Shumë të lezetshme dhe këto. Dhe mendova që tani ta fal, që dikush tjetër të ketë mundësi ta veshë, sepse komplet gjithë dimrin ka qenë e paveshur në garderobën time, kështu që okej, okay, siç jau thar, bluza nuk kam shumë, kam ve këtë këtu dhe këtë do e fal, është një body. Në Buho e kam bler edhe këtë. Lidhet këtu tek qafa dhe vjen mbas trupit, e tregon formën e trupit shumë të bukur. Unë nuk kam gjoks, më ri shumë keq këtu para, kështu që më mirë po e jap se sa ta lek këtu kod gjuna. Okej, okay, kjo ishte edhe për bluzat, të shkojmë edhe tek fustanet. Atëherë, këto janë fustanet e verës. Okej, okay, direkt e gjeta një që do fal. Kjo fustani këtu është fringo me etiket, nuk e kam veshur asnjëherë, kam bler tek Pretty Little Thing. Kur e provova, më gënjeu syri, më duk shumë i bukur, po kuptova që këtu tek gjoksi që nuk kam shpatulla, më ri shumë i madh. Kështu që fustani tjetër është ky fustani këtu me një krah dhe me këtë pjesën e hapur këtu te këmba, por mua më ngrihet kur eci, duke qenë se kam shumë bithe dhe prandaj besoj që në një trup tjetër do rri shumë herë më mirë se sa tek trupi im. Fustani tjetër, ky fustani portokalli, është me etiket, nuk e kam veshur akoma nga Everything 5 Pounds. Shumë i bukur është, por më ri pak i madh, sepse kur e kam bler, kam qenë pak më e mbushur, tani jam më e dobët, kështu që edhe ky do ikë. Ose nëse nuk e do njëri, ndoshta do përpiqen ta vesh vetëm një herë, po kaq, mbaroj. Okej, okay, pastaj kemi këto paliçetat këtu të verdha, janë shumë të bukura, por nuk e di, ju që do e merrni duhet të tini të merrni me rroba qepsi, sepse unë kam ndjekur pak me hekur, ose t'ja hiqni këtë komplet palën dhe ta mbani kështu, se dhe kështu bukur është, pa palën. Dhe më vjen keq, do e mbaja me gjithë qef, po unë nuk ja them për rroba qepsi, kështu që do ngelet aty. Ok, paka shumë me rrobat mbaruan, nuk e di të shikoj tani ndonjë pal kput që nuk i vesh. Dhe më shkuan direkt këtu dora. Janë këto kputet e tilla. Nuk i kam veshur asnjëherë sepse nuk di ti kombinoj. Në rast se ju dini si ti kombinoni, këto janë për ju. Paka tjetër këtu. Këto kputet unë përpoqja t'ja dhuroj edhe njërë një goce, madje u zgjodh si fituese, e nuk ma shkroj t'ja adresën, ose më shkron t'ja adresën për shembull një brasht, ku e di unë qëfar poste, qëfar shtëpje, qëfar rrugë ka, dhe nuk do i lija këpucët kocë, shikoni, janë fringo të reja, dhe më vjen keq, pa qka se nuk i vesh, jam blerë me lekë, shu që më mirë t'ja falë dikujt që vërtet ja di blerën.
Edhe këto qizmat e njëjta histori. Janë shumë të bukura, po më rinë shumë të mdhaja dhe me zjeci, kur i vesh. Kështu që më mirë t'i falë. Kputësit e tjera që do falë janë këto sandalet, velvet të verdha. Më bërthejnë kështu. Të njajnë shumë moderne. Dhe paka shumë për momentin këto janë, sepse nuk kam një ide tjetër. Se që pra mund të falë. Besoj ka e shumë robat të tjera që nuk i vesh, po ju jap një mundësi të dytë. Të gjitha robat, shikojni ku janë. Robat edhe këpucët. Unë do pres ndo një nga ju, disa vajza madje më kanë kontaktuar në Instagram, që duan që t'ja udhëroj. Këto janë shumë roba, kështu që unë do përpiqem të bëj të lumtura disa persona, që do të thot, do t'i paketoj 5-5 një triko, një bluz, një fund, ose diçka e tjil, e një palë këpuc, kam 5 palë këpuc këtu, dhe do bëj 5-6 pakot të ndryshme. Vetëm të keni parasysh që ju që do më shkruani, duhet të keni parasysh që t'jeni paka shumë në Gjermani, sepse nuk e di pse nuk pash dhe ndonjë gjaket për t'ja falur. Okay, në një video tjetër. Ju që do më kontaktoni, të keni parasysh që transporti është shumë i shtrenjtë, që do të thotë për një pako mund të paguash deri në 7-8 euro, ose për ju që keni ndonjë njerëz këtu afër vendit ku jetoj unë, që jetoj në Trier, mund ta organizojmë që t'ja u sjell ose të vini ju këtu dhe edhe pse jo të takohemi. Për vajzat e tjera që janë në Europë që më kanë shkruar, unë me gjithë qejf ja u dërgoj, por kur kam dërguar disa veshje, për shembull në Greqi, vetëm një fustan kam dërguar, ka qenë 2 euro sepse llogaritë gjithë pakoja, nuk llogaritë sa gjë ke. Dhe mendoj që mbi 2 kg është diku te 10 euro për në Gjermani ose 8 euro, nuk jam e sigurt. Ju mund të futeni në websajtin e postës gjermane ose të postës të vendit tuaj dhe shikoni se sa kushton. Dhe unë me gjithë qefja o dërgoj, por nëse do paguaj edhe komplet postën e të gjithave, më kushton shumë. Kështu që unë edhe mund t'i ruaj pakot, edhe ndo një për shumbull që ndoshta jeni në Shqipëri, se nuk mund të marrë shumë, se validja është e limituar. Mund t'ja osjell disave, kështu që ju që do më shkruani të keni parasysh që të keni mundësin që t'a paguani vetë transportin, do ishte shumë mirë dhe unë me gjithë që do ja paketoj gjërat ju pëlqen. Këmba im është 36-ta, dhe robat e mija janë duke pëllon nga extra small deri në medium maksimumin dhe një model i ngushtë. Shpresoj që kjo video ju pëlqeu dhe ma keni kërkuar shumë një home tour. Një home tour do vi, do shta në video në fundit të vlog summit, nëse do jemi bërë 20k. Pra kur të bëjmë 20.000 subscribers, kam vendosur që t'ja u tregosh shtëpinë time, se mendoj që shtëpia është pak personale, pra ndaj nuk e kam treguar deri tani dhe dhomën time që ja u tregoj vetëm me copa, jo një të gjithë. Mendoj se është pak personale, gjithsesi kur të bëjmë 20k, ndoshta do liroj pak atë feeling dhe ta mendoj që të ndaj diçka më personale me të gjithë ju. Kështu që ju që nuk më keni subscribe dhe po e shikoni këtë video, mos harroni, bëni subscribe, edhe më lini komentin tuaj sepse unë i shikoj dhe më pëlqejnë të gjitha komentet, edhe kur janë jo negative do thoja, po kritika, sepse kështu përmirësoj veten time. Kjo video besoj se do dalë shumë vonë, gjithsesi unë ju puth. Edhe më falni për vonesën, por jam në punë. E bëra dhe dorë me buskuq, se ju putha me vërtet. Bye.